Dua të flas pak me Elionën, por Elion, të ftoj në dhomën e rrëfimit. Okej. Oh, oh, kuku për mu. Çfarë ka, Elion? Si kanë qenë këto ditë për ty? Si ndjehesh? O ka që ky zarf është tu ma kujtu një moment, një ndër momentet ma të këqija që e kum pasë në këtë shpi. Edhe shpresoj që nuk e ka prapë arsyen e njëjtë. Cilin moment po të kujton, Elion? E momenti kur jam konë në gaming edhe do më thonë lajmi që e ka përhap Labi këtu mrena në shpi që jam ballafaqu me lajmet, me media. Mendon që është diçka e tillë? Nuk e di, shpresoj që ju. Po, dhe Eliona. nëse po, kom ja dalë.